Në vitin 1981, malezianët jetonin në pye, merreshin me bujqësi dhe peshkim. Të ardhurat mesatare për individ ishin më pak se $1000 në vit, ndërkohë që konfliktet fetare kishin plakosur gjithandej. Mehatir Muhammed. Mehatir është djali më i vogël nga 9 fëmijë. Babai i tij ishte mësues filloreje, me një rrogë e cila nuk mjaftonte as për të përmbushur ëndrën e Mehatirit të vogël, për t'i blerë një biçikletë, me të cilën do të ndiqte shkollën e mesme. Duke mos pasur zgjidhje tjetër, Mehatir punoi si shitës bananesh në rrugë. Ai e përmbushi ëndrën e tij dhe e kreu shkollën e mesme. Mandej ndoqi studimet e larta për mjeksi në Singapore. Gjatë studimeve, ai ishte kryetari i Unionit të Studentëve Musliman në universitet. Pasi përfundoi studimet, u emërua mjek pranë Spitalit Shtetëror me shpalljen e pavarësisë në vitin 1957. Mehatir hapi një klinikë private si kirurg. Gjysmën e kohës ai kryente vizita falas për njerëzit e varfër, gjë e cila më pas i mundësoi të fitoj zgjedhjet si deputet i zonës në vitin 1964. Gjatë mandatit të deputetit, ai shkroi librin E ardhmja ekonomike e Malajzisë. Në vitin 1974, Mehatir Muhammed kandidoi për senator dhe fitoi. Mandej u emërua ministër i arsimit në 1975-ën, më pas ndihmës kryeministër në 1978-ën dhe në 1981 ai zuri postin e kryeministrit të vendit. Me ardhjen në këtë post, Malajzia filloi rilindjen e saj të përgjithshme. Po çfarë bëri mjeku për vendin e tij? Fillimisht ai vendosi një projekt për të ardhmen e Malajzisë, në të cilin caktoi prioritetet, objektivat dhe rezultatet që duheshin arritur përgjatë 10 viteve të ardhshme, mandej pas 20 vitesh e deri në vitin 2020. Së dyti, ai vendosi që arsimi dhe kërkimet shkencore të kryesojnë listën e prioriteteve të çfarëdo agjende. Përrjedhoi edhe buxheti i shtetit i shkonte arsimit, trajnimit, edukimit, luftës kundër analfabetizmit, mësimit të gjuhëve të huaja, kërkimeve shkencore. Ai dërgoi me 10 mijëra studentë jashtë vendit. Së treti, ia prezantoi popullit të vet planin e tij strategjik. Njerëzit i besuan dhe i shkuan pas, që nga bujqit e deri tek të arsimuarit. U mbollën 1 milion fidan palma në 2 vitet e para, duke radhitur Malajzinë në krye të listës së vendeve eksportuese të vaj të palmave. Sektori i turizmit brenda 20 viteve duhej të sillte $20 miliard të ardhura, nga 900 milion në vitin 1981. Për të arritur këtij qëllimi, kryeministri i shndërroi të gjitha repartet dhe kazermat ushtarake japoneze që nga lufta e dytë botërore në zona turistike tërheqëse, qytete, qendra kulturore dhe artistike. Malajzia arriti të bëhej qendër ndërkombëtare e garave me makina, hipizmit, lojrave në ujë, kurave natyrore e të tjerë. Në sektorin e industrisë, vetëm në vitin 1996, arritjet ishin 46% më shumë se një vit më parë, dhe kjo fal zhvillimit të elektronikës. Sektori financiar i hapi portat për të gjithë investitorët lokal dhe të huaj. Në vend u ndërtuan 2 kullat më të larta në botë, të cilat përfshinin 65 qendra tregtare. Ai ngriti bursën vendase, transaksione ditore të së cilës i kalojnë $2 miliard në ditë. Mehatir Muhammed ngriti Universitetin Islam më të madh në botë, i cili radhitet një nga 500 universitetet më të mira të botës. Ai ndërtoi autostrada me 10 hotele luksoze, ofroi lehtësi rajoshse për turistët dhe investitorët e Kinës, Indisë, Gadishullit Arabik dhe vendeve të tjera. Shkurtimisht, Mehatir Muhammed arriti që nga viti 1981 deri në vitin 2003 ta transformoi vendin e tij dhe të radhisë tek vendet e civilizuara dhe të zhvilluara. Të ardhurat vjetore të qytetarit malajzian u rritën nga $1000 në vit për frym në 16000 në vitin 2003. Sa kaq, rezervat monetare u rritën nga 3 miliard në 98 miliard. Eksportet u rritën në $200 miliard në vit. Me gjithë arritjet kolosale të vendit, ai nuk i kërkoi popullit të tij që t'i qëndrojnë besnik atij, por gjithmonë i nxiste për punë dhe prodhim. Mehatir Muhammed, pas mbështetjes tek Zoti, u mbështet tek vullneti, vendosmëria dhe ambicjet e tij.
ai u mbështet tek puna e popullit të vet dhe tek mendjet e tyre. Në vitin 2003, pas 21 vitesh të cilat I kaloi në shërbim të vendit, me vullnet të lirë ai vendosi të largohej nga pushteti, edhe pse populli I kërkoi të qëndrojë. Ai la pas një plan afatgjat dhe një projekt 20 vjeçar, I cili e sheh Malezinë vitit 2020 si një forcë ekonomike përkrah Kinës, Japonisë dhe Indisë. I gjithë populli malezian, I cili dikur kërkonte të kthehej kolonializmi anglez, pasi mendonte se nuk kishte zgjidhje tjetër, ja di për nder dhe I është mirënjohës doktorit të vetë.